Asnjëri nga të tre. Po të kishe qenë e zgjuar. Ajo ka dy ditë që po pret po pra, po manaxherin. Po pse s'e pranon ti logjikën time në këtë mes, kur ti i thua? Moj, ke gojë shumë të rëndë, kaq po të them. Gojë të rëndë ka kush ka kështu po. Se mos kam blerë gjë unë që po shes. Secili për vete është. Është metaforë, ti di shumë mirë përdorimin e fjalëve. Ua, moj mami, ua, moj mami, më dhemb stomaku, më dhemb lukthi. Nuk di ça të bëjmë. Po pra, me mua s'ka. Bashkë 15 vete dhe... Ua, represion gjithë dita. Shyqyr që këndova ca këngë që u lirova. Ma merë, se s'po ta me jo, jo, po, thash mos më digjte. Po s'jap gjëra që të djegin. Mos hani më tani që t'i hamë mishin, mos e prek më. Edhe fundit, edhe do dak. Na. Ja ku e ke Romirin. A the do, do të kam punë dhe me Romirin. Ja ku e ke Romirin. Më fal. Po ta fal sot. Adi! Do ma falësh sot. Ai po të fal ty. Ai po të fal ty. Zigzage dashurie. Se tha, edhe me, edhe me Romirin kam, kur ike ti, tha, edhe me Romirin kam ca llogari, kam ca llogari, po, po ma fal sot, si t'ia bëj? Nuk e di. Më fute në borxh, domethënë. Sot je i falur, sot shijoje. Okej. Shijoje thot sot. Ti përfshiu pak flaka, Adi, apo më duket mua? Jo. Ti këtë e bëre kastile, Është crunchy, është crunchy, është crispy. Ti këtë e bëre kastile. Po dhe i kënaqe, i krefe mirë. Po i krefe, kjo më lodh shumë kjo gjë. Po tash i po këtë je këtu. B, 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 ka gëzozi. Nuk është ndarje barabartë, më zëmë. Thot peshka qenë, ka gëzozi. Po jam, i ka rritë, kjo i ka bërë rritën, se ka autoritet. Thot këtë. Nuk diskutohet. Kështu ka bërë gjithë tjetër me, ose është e reparë tani. Shumë mirë, shumë shumë duhet. Ua, pse doli tenxherja ime atje lart? Ajo është njësoj. Për kosh të vogël, këtu. Kam hall vetëm marrë aq zje mishi. Po prit pra, ke... Shala shpëton e ire. Kemi të bukura përse. Mirë, po pres. Shala shpëton. Se një brisk ia dhashë aty. Merr dhe ti një tjetër, po kujdes. Se do filloni, do filloni luftë me, me shpata midis jush pastaj. Unë s'kam për ta bërë kurrë me ty. S'kam për të Dakor, inshallah nuk del pra, kaq po të them. Nuk kam për të Se një brisk e mori ai sot. Merr dhe ti një. Nuk kam për të ofenduar kurrë. Edhe Vazhdo, s'ka problem. Po do përfundoni që t'u bësh shpata prapë me njëri tjetrin. Ti ofendo. Unë s'po ofendoj, unë po flas. Unë po të them realitetin. Shkon e nominon, shkon shko e duartroket aty ke droni. Ku është logjika? Hajde u lut. Po i preke dhe një herë këto, unë këtu të godas. Ah, po prite. Sa të bëhet mishi, t'jap dorë. Pse ka, pse ka bërë si, si Olga? Është film, ore, është film. E ka bërë gjyshi këti. Ore ti! Pse të ta Olgën e ke bo, e ka bo... Kjo është film tjetër që ka bërë gjyshi. Se ke të lujtë Olgën, tha pse e ka lënë Olgën. Po atë rol kam mësuar deri tani. Pak. Nuk ka kripë në shtëpi, ë? Jo, nuk e kam hec, do ja hedh gjithave bashkë. Se përndryshe piqen. Që ka thënë Sara? Bëhen lluqe. Lluqe, më fal. Lluqe. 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 A do i shtoni që ato të Po, hajde. Ku janë ato thamet? Atë si. Këtu? Jo, atë si për. Okej. Që, unë e marrë një Adi s'më thot gjo. Po jo pra... Më më po Sara, prep. Mos të t'i ndajmë. Sa vetë jena? I përshtroj të gjitha të vi kur të vi. Minus 3, po. 3 të fundit atë mos i shtro. Hajde. Merr dhe salcat pastaj, vendosi salcat. Dhe i sallat, Indria, di me bo sallat? Radhën tjetër, të porosisim... Radhën tjetër të porosisim edhe ca pjata letra. Pjata letra. Për këto gjërat e shpejta, pse të bëjmë gjithë këto pjata fiks? Pse? Këto si fast food? Po janë fiks për atë gjë. Të t'i jap këto që ta bësh një sallatë, mundesh? Vetëm laje këtë. E ka bë sallata? Po. Bëne kështu sallatë shofe. Ma jepi kështu... Po pra, të pa bërë. I desa di kamen. Që gjini në rrugë po. Ku janë, ku janë ato tasat? E mlaj. Ah. Ti e di që i lave. Jo, s'i kam la ato. Qa ku janë? Një çikë bëjmë se, nuk do e hanë që. I kam si menaxher Enrikon edhe edhe Klajdin, që mi bojnë datat verës. Jo veç Saran, po gjithë ka ku të na thirrin. Për eventet tona. Dhe vetë që dalë me ja o zemën, dule aty. Do të mja kuptu dashuri. Oksigjen, që të bëj? Po më duhet dhe pak gaz karbonik. Për bërë. Më duhet për bërë atë fotosintezën dhe e bëjmë. E ki qitë. Të bëjmë atë. Aktrimin to. Po, pra. Në independent, pret. Ka dorën për një sen vetë se je independent, e kum brejt. Me gjithë edhe ti je... Edhe unë me gjithë jam shty, bro. A është e vërtet? Po, aq, bro. E kuptova unë, e posh. Kaloj në ofendime, se s'duhet kaloj në ofendime personale. Po, asë unë, kur Po, kam inat kur tjetri të kalon gjëra personale. Po, ose xhelozon. Të gjithë ne kemi kemi gjëra delikate, gjëra që na prekin, po jo të kalojmë ato. Po, do të mësoj një hile. Do të mësoj një hile. Kur arrin një pikë kulm, kulminante, që është gatron, hik, deri aty. Mos i jep prapa avantazh se gjen Po, diçka të vërtetë. ashtu ma thanë edhe. Tak. Spin. Është hile e mençur. Po, mirë e ka. Okej, po dua. Shpresoj mos ta përdorësh kundra meje. Kur Po, dashurisë nuk i bëj ball. Kur dashurinë s'ku me. Se e pate një moment aty splendid. Po qa i ke Po se se kuptoj, tani tjetri po jeton një moment gëzimi, i lumturie, pse unë mos ta duartrokas? A ka dhe ai të drejtë momentin e tij që të Po, lumturohet? jena me një shtëpi. këtu. Tani, Po, ti prandaj është bërë fytyra jo, kështu. jo, nuk e kuptoj këtë Nga gjë pse pse duhet të du, pse që vunë du- ka kështu. gabim që duartrokita. Nga vujtja. Mbajni nga një kokosi aty në krevat për të fërku gjithë trupin, për ta vesh para gjumit. E, e bën ti? Është bërë mirë kura? Ua. Ua. Ne ta provojmë. Ajo, se nuk është puna vetëm që të masazhon, po ajo është ushqim që e ha trupi, se është kokos. Gjë, i paska vërtet kështu të mira produktet. Shumë mirë është, se di çfarë Se di, kam qenë një emision me të. Mirë për Kam qenë një emision me të edhe Senet ma të po që mira.